Realisht në familjen tonë ka ona dojve, u kultivojnë muzikën më shumë, dojt i ko muzikanta. Edhe me një mënyrë, edhe sigur është pak si me trashëgim, apo edhe pianës dojve. Po edhe vetë si i vogël, i më konë gjithë marak në muzikë, edhe gjatë kohës që i të rritë, e kom po që i po kom talent me shkru, me komponu, edhe kom vazhdu me muzikë, me kriju kongë të mija.